Wrecking Boy. Jemi rikthyer përsëri në Boeing për të shkuar në Milano dhe për të lidhur dhe me shqiptarët tanë të cilët jetojnë atje. Italia po dëshim një destinacion ku shqiptarët së ndër vite kanë emigruar vazhdueshëm. Absolutisht. Dhe kemi një djalë i cili ka lindur sigurisht në Shqipëri, në një vend që quhet Vik i Shkodrës. Vik. Çka? Heroin e Vigut. Heroin e Vigut, more kapiten. O zot. Dakor. Jo, fashë përmendëm Shkodrën. Jo, u gëzova për Shkodrën, por gjithsesi është vendi ku kanë lindur heroin. Një djalë i cili në moshën 18 vjeçare u transferua në Itali, sigurisht në kërkim të një jete më të mirë, të cilën pavarësisht bukurisë së Vigut dhe të Shqipërisë, nuk e gjen dot. Sigurisht. Shpesh herë në Shqipëri dhe si kundër edhe historia përsëritet dhe vazhdon për fat të keq të përsëritet. Shqiptarët tani shkojnë prej vitesh tashmë në vende si Italia, kur Gëzim Prenga, që është djali që kemi ftuar sot, ka mbaruar periudhën e studimit në Universitetin Katolik dhe më pas e ka gjetur vetë, thot ai, ka gjetur dimensionin e tij në botën e Patronato Akli. Okej. Okay. Çfarë është? Merren me procedura administrative dhe mbështetjen e organizatave. Okay. Ta ftojmë që ta pyesim çfarë. Ta pyesim konkretisht. Gëzim, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes të gjithëve. Ja shqyrë njëri që dëgohet mirë, pastë qartë me kufjet profesionale në vesh. Mirëmëngjes Gëzim, ç'bëhet? Si është koha ndër në Milano? Mirë, është i çikë si vron sot, domethënë nuk ka diell, pavarësisht temperatura që është mjaft nxehtë. Por gjithsesi po të kujton Shkodrën, kështu që më marr mendja Milanin të paktën. Milano, Shkodra dhe Londra ka çik kështu si lagështirë. Gëzim, të kemi ftuar sot për të folur për Milano, por përpara se të shkojmë tek Milano, do të doni të dini më shumë për ty, çfarë të ka lidhur ty fillimisht me Milanon dhe çfarë aktiviteti konkretisht ushtron sot në Milano. Po flisnim pranë në emigrantit në nga Vigu në Shkodrë, nga Shkodra në Tiranë, nga Tirana në Greqi dhe nga Greqia në Milano. Wow. Tërkohën emigrant, domethënë. Edhe zgjidhja e Milanos ka qenë pothuajse rastësishme, domethënë kur ai fëmia i vogël që merr hartën edhe vendos gishtin te harta, ku është jo Milano, okay, ta bëjmë xhirën Milano. Edhe ishte periudha ku studentat merrnin viza vetëm për të lëvizur nga Shqipëria teorikisht. Ideja e studimit aty ku ka vende më tepër. Ai ishte rruga më e sigurt. Ishte rruga më e lehtë dhe më pak shpenzime. Okej. Në 2003-shin kam marrë në Italinë në gusht, në fund të gushtit 2003 me një vizë studenti. Për ekonomi dhe biznes në Bicocca të Milanos. Okej. Gjë që s'e kam frekuentuar përveç se kafeneve. Edhe kërkimi i punës së parë, domethënë. Ishte thjesht ajo taksa regjistrimit që bënim neve për të pasur dokumentat në rinovimin e përmesës, domethënë, gjë tjetër. Dhe jam kthyer në universitet mbas pothuajse 7-8 viteve pa prekur libër me dorë, në 2011-2014, pra në Katolikën, kur ishim çik më të rruar, më të rritur, pjekur, më të djegur ose të pjekur. Të dyja nga pak. Të thekur, në mes të thekur. Kjo është historia e... Aktualisht merrem me Patronato Aklin, jo me gestimin e organizatave tjera, por me praktikë administrative, me leje qëndrimi të emigrantave, me hallet ekonomike të personave që humbasin punën, me bashkim familjar, gjë që Shqipëria ka shumë të lehtë sot, nga që kanë 3 mujorshin visto imaginar, jo që i në tomë, nuk është adeziv në pashaport që ishe digur. Normal. Edhe plus kësajt me vullnetarizm në Croce Bianca, ambulanca e qytetit. Aha. Wow, ta fillojmë kështu nga fundi. Çfarë bëhet me këta ambulancën e qytetit? Diçka, dhe më thënë, është vërtet e veçantë kur bën një punë... Shpesher bëj zihem me shokët si ka mundësi ti vetër ditë të diel që është pushim, do më thonë bëj një turn ose dy, do më thonë një diel ose dy në muaj, teorikisht janë 15 turne 16 në vit, okay. Jo më tepër, edhe dy motor nuk janë pak faktikisht, por që me shokët do më thonë si ka mundësi ti që vetër ditën e diel ose jenë në qetësinë tonë në shtëpi, do më thonë ose jenë me vullnetarizëm me ambulancën. Problemi është se ne u rritëm rrugash, me bira, me alkohol, me diskoteka, me gjëra tjera. Edhe i vetmi ambient ku është i qetë e ku janë të gjithë të formuar është një pjesë e vullnetarizmit që bëhet te ambulanca, domethënë
te Croce Bianca Rastim ose Croce Rosa ose edhe organizata tjera si City Angels e tjera, ku janë të gjithë profesionista, drejtor bankash, ka njerëz, ka kolegë të mi që vinë nga Zvicra dhe nga Gjermania. Pse më sta bëjun që jam dy hapa nga Milano? Absolutisht, është për të vlerësuar. Ishte zgjedhje rastësore apo e studiove mirë përpara se të zgjidhe këtë terren? Jo. Jo, ka qenë dhe kam bërë historikisht në vullnetarizm, që nga Shkodra. Unë bëra 2 vite në Pjetër Mëshkalla në Shkodër, pasaj 2 vite në Partizani në Tiranë, edhe që në moshin 14 vjeç që kam fillu këtë anën e vullnetarizmit. Për të marrë shembull nga ana tjetër dhe pse jo... Është një gjë që plotësohet shpirtërisht, besoj. Është një gjë që kur arrin atë konkluzionin e ditës, do më thonë, pavarësisht se ka raste shumë të rënda që Robi, jo rastin, por Robi ka nevojë për një psikolog dhe për një avokat në raste denoncoshe gjëra të tjera. Është një kënaqësi shpirtërore që arrin në fund darkës, domethënë ai flet qet. Je shumë shumë më mirë edhe plotson një mungesë tënde që s'e ke pasur, domethënë dikur të gjithë kemi nevojë për një moment vështirë ose e ke pasur, kështu që duke dhënë një dorë popullit, domethënë që është thjesht ambulanca e merr të shtëpia ose ku është edhe e dërzon në spital, nuk ose është as doktora si gjë, domethënë absolutisht edhe aq më tepër në orarin e vullnetarizmit, edhe një doktor kardiokirurg ose ku diun që është me eksperiencë nuk prezantohet dot si doktor. Është shumë e përgatitur si janë. Fantastike. Për të marrë shembull, dhe pse jo për të stimuluar edhe në shoqëritë tona ku një dozë e vogël vullnetarizmi mund të ndihmojë shumë disa njerëz që do të janë edhe në nevojë. Gëzim, flasim për Milanon si një qytet i cili është edhe plot me shqiptar apo jo? Është goxha plot me shqiptar, edhe pse pjesë e tyre nuk tregohen si shqiptar. Më pëlqen ajo ideja të folurit italisht ose të qenë italian, domethënë. Dhe bile sa herë që vetë në Tiranë, thonë shokë, si ka mësi që ti fletë Shqipë ku këthesh nga Italia. Është vetë një që është gjuha Shqipë dhe ajo to qoftet të pazari, do më thonë që na mungojnë të nga Italia. Është plot më Shqiptar edhe janë pothuajse të integruar sot, nuk ngjohet zëri i tyre. Sigurisht në vitet 2006, 2007 edhe më parë kishte jo kriminalitet, jo gjëra të më hajduta, gjëra të tjera. Sot janë integruar, sot edhe shi italiani shikon ndryshe shqiptarin. Ashtu nuk, kanë ndryshuar edhe mendësia, edhe mënyra se si na shohin ata po. Absolutisht, Unë shikoj këto zyra, domethënë që po punoja në zyrin që janë pothuajse gjithë italian. Tu thoya që jam shqiptar, ishte një urrëtitje të papa, me sot nuk e kanë problem fare. Do të thonë jam unë shqiptar, kemi një polak, kemi një Eritrea, jemi mix që punojmë brenda, jo shumë, por jemi brenda, nuk ka asnjë diferencë ndryshimit. As nga kolegjet, as nga klientët. Në fund të fundit, pastaj edhe Milano, të paktën me zhdimet që kemi dëgjuar e lexuar, është një vend i cili është edhe ai multikultural. Pra ka përzierje të gjitha vendeve të botës, sepse duke qenë si Alfa City, duke qenë një qytet me ekonomi goxha zhvilluar, padyshim që tërheqë edhe emigrantë nga të gjitha cepet e botës. Kështu që këtu hapim edhe bisedën për të na pikturuar një panoramë edhe më të plotë të qytetit të Milanos, edhe në këtë kontekst, nga ana sociale, pra, të grupimeve që e bëjnë atë dhe si është jetosh për ditë pasaj në Milano. Atër, po më vjen menda jo pjesa e 2003, 2004, 2005, ku ishim gjithë studenta dhe mblidheshim të shkallet e Duomos, të mëndon që pjesa, që është shkalla, që pjesa shqiptarve, pasaj pjesa marokinve, pjesa gjipjanve, që të ndara me... Edhe, mëndon, ishin të ndarë me flamur! Nuk ishte pse të prezentoheshe, sepse e dije ku është grupi jo, do më thonë, dhe po nuk i një fje fare, bojë dy muhabete me ata dhe i kënë shpiton dhe. Është Milano, është qyteti modës, është bashndarja, është ëndra gjithë povë, gjithë shtetit, gjithë botës, po thuyse, që janë të gjitha racat, po thuyse të integruara, edhe... kanë marrë atë jo ngjyrën e milanezit, po atë kulturën e milanezit. Do të thonë shikoni një racë tjetër që flet atë gjuhën, atë dialektin milanez që unë kam vështirë të ta flas. Okay. Dhe i ka të gjitha racat e të gjitha grupet. Më vjen keq se nganjëherë për shembull raca indiane bën ato mbledhjet e tyre vetëm me indian, domethënë është sikur më kanë si nakat në vetë ose gjëra të tjera, ose grupet shqiptare bëjmë shumë pak
festa ose një mbledhje ose një grup që është tamam jo pjesën e studentave që janë të sapo ardhur, ëh. Mm-hmm. Kto që janë intelektualë çik më të përgatitur dhe siç bëren para dy javësh një prezantimin e një librit të një shokut ton ndryrimtaçit. Hmm, extra time. Suksese. Dhe ishim në 40 veta tek një qirkull i zyrës time, domethënë që e prenotuam sepse zyrat tona të patronat të aktit jemi pothuajse në tërë botën, jemi edhe në Tiranë, jemi edhe në Shkodër. Të një qirkull i akullit ku ishim 45 veta të ftuar, të zgjedhur pothuajse, edhe një knejsi e papam edhe nga ato të drejtorët të ati vendit ku na ftuan dhe tha keni të hapur tërë kohën më sa herë të doni sepse e kuptoj që nuk kishte as pazar, as tregas. Aha. Mashtrimat, grusht siç e kemi në shqiptar zakonisht. Okej, kështu që pra shqiptarët kanë dhe eventet e tyre, kanë edhe mbledhjet e tyre sado të vogla apo të mëdha qofshin ato. Pra edhe në këtë aspekt jeta shqiptare është organizuar edhe kështu. Ju mblidheni me njëri tjetrin. Pra keni komunikim me njëri tjetrin. Kemi shumë pak kohë faktikisht, sepse Milano është një qytet që është tutu di corso, domethënë me vrap, futja vrapit se u iku të igurari. Edhe është si shpresë që thonë është shkuar goma tramit, që trami nuk tramvaj nuk ka, domethënë. Okej, okay, për të justifikuar çikat vonesën tonë, domethënë. Megjithatë arrim të mbledhim jo në një restorant ose në një ambient ose në tani që është Covidi në një park, domethënë diku edhe në lagje po. Siç ishte digur që ishte takimi poshtë Post palatit. Lëre. Dhe kemi një lokal, dy lokale që kemi në fund javë në zona Buenos Aires, nëse nuk keni qenë pak tjetër Milano. Aha. Që nuk kemi nevojë të thrasim telefon, kush ka kohë, din orarin edhe prezantohet te lokali, domethënë, pa biznesun njëri. Fantastike. Shqiptarët e kanë gjetë dhe i lokal për kafe, kudo qoftë në Vërbot. Kudo që ti çosh, kudo. Raf, fjala e kafes për Milanon që po flisim për kafe bifin që është në kafenet më të vjetra të Milanot, të intervista për parte muhabetit që bëjt, si për të galerijet e kafe bifi ishte një periull që ishte lokali restoranti Pavarotti që ishte gjysë muze, gjysë restorant, dhe më thonë një për një klientel të tyre nëse mund t'a fusi muhabet, që ishte fantastik, një projekt që duhet të kishte zgjatur 6 muaj dhe zgjati rreth 3 vite e ca. Wow. Dhe, seriozisht, 5 klienta, 2 gjëra për të ngrënë, domethënë një menu klasike tër vitin, edhe komplet ato atrecaturat e Pavarotti që ishte guardaroba, pianoforte, ku do gjëm të tjera. E mbushur Milano edhe me kulturë, edhe me art dhe me mëmëndja që nëse zgjedh sa vizitosh ka lokacione pafund apo jo. Kë do të veçonit ju nga lokacione që nuk duhet i lëm në asnjë mënyrë pa parë nëse vim në Milano? Atëherë nga varet nga kultura në kulturë. Unë preferoj domethënë një vile vjetër që është Villaneki këtu mrapa, që është fantastike te Via Mozart. Ka një pishinë, domethënë një histori nga mrapa dhe është edhe lokali për neve që jemi shqiptarë, domethënë që do të shikojmë nga. Ulemi çikse e dumë ti. Nga ana lokalit. Ishte Pavarotti që u mbyll që ishte absolutisht për të bërë një darkë brenda. Edhe është kjo ana aperitivit që përdorin në Milano, që është një bufe me një pije që është në vetë si tjetë 7 euro, 8 euro pije është bëjnë 10-12, por kje edhe bufe në vetë dhe shërbimin për të ngërën dy gjëra. Është një tjetër vil në gjitë me Villanekin, që edhe aty është ato fenikoteri, dhe më hanë ato qavë gjatat në gjyrë rozë që i preferojnë dhe më hanë të gjitha moshat. Po. Edhe duhet kesh një guida turistika, domethënë, një person që i jep dy vende që ti shikosh gjithë, se nuk bëhet me tre ditorë javë pushim me Milano. Normal, qytet i madh, qytet gjigant si Milano. Gëzim, ne do të përshëndesim, do të urojmë shumë suksese në gjithçka që duke bërë dhe faleminderit për të përshkrim kaq të bukur të jetës së përditshme në Milano. Suksese ty dhe të gjithë shqiptarëve që punojnë përditë edhe në mënyrë vullnetare dhe në mënyrë jo vullnetare për zhvillimin e shoqërisë, zhvillimin personal, që rëndësi ka, mjafton që të jeni mirë me shëndet e para dhe mjafton që të vazhdoni të ruani kontaktet me Shqipërinë. Gjithë të mira dhe shumë suksese i dashur. Mirupafshim. Mirupafshim.